Erman Lamaj, drejtues i sektorit të urbanistikës pranë Bashkisë së Durrësit, ka dhënë dorëheqjen. Ky nuk është largimi i parë nga ky institucion. Donë se motivohen me arsye personale, këto largime nga puna lidhe në përgjithsi me mosmarrveshjet e krijuara me titullarët e institucionit. Vitet e fundit, numri punojnëse të autoritetit vendor që janë dorëhequr nga detyra ka njohur rritje.